Forca detare shqiptare, pjesë e strukturave të Ministrisë së Mbrojtjes, kanë ndarë një tjetër sukses, atë të certifikimit të oficerëve detar për vetëdrejtim autonom. Ceremonia e certifikimit të oficerëve detar për vetëdrejtim autonom është një nga momentet më të rëndësishme për forca detare shqiptare. Në anijen e klasit Iliria P133 Lisus, u zhvillua ceremonia e dhënjes së certifikatave për vetëdrejtimin autonom të komandimit të anijeve klasi A1. Ceremonia u zhvillua në Gjirin e Durrësit, ku certifikuan 3 oficerë të grupeve patrulluese të anijeve të forcës detare. Certifikatat u dhanë nga zëvendës komandanti i forcave detare, kapiteni rangut të parë Artur Meçollari, i cili, pasi i dorëzoi certifikatat oficerëve, u uroi suksese të mëdhenj dhe era të mbarë.